شديدة بارور. مش كان ضغط تشكيلة من فوق التصوير. Podkreślę, że pan czeka na ambulancję. Falem daje to. On. No, bo tym sąd, kto doczeka na sektor. Kromie. Kurde, do waszej mraty. Przesenuj się do Ronnie Lepak. Cytaj. Cytaj. Duhaš jam gati. Deset let baš puno je mi je medijano, ne? I kam thënë Andreas ju shën fillim që këtë djallë do të qaj për parë, këtë djallë do të majkaloj. Po mirë, në sektor brenda në pjullë e kini bërë këtë sotime djanën kështu? Jam kurios të dhja i të qenë pjullë i djanës. Ove, ni, ozve, ni, në mes të pjullit do të ve, ni, atje folene, ta ngrej me vene. Po si ta, si ta, unë jam gati.